Kosova ka vendosur pezullimin e mësimit deri më 26 nëntor për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha gjatë një konference për mediat, pas mbledhjes së qeverisë së Kosovës, se do të kërkohet certifikata e vaksinimit apo testet edhe në biblioteka, objektet e fakulteteve, konvikte dhe qendra tregtare. Aktiviteti mësimor në institucionet publike dhe private të arsimit para universitar, duke përfshirë edhe institucionet e arsimit parashkollor, dhe të qëndrimit ditor pezullohen deri me datë 26 shtator 2021. Ky pezullim vlen edhe për aktivitetin mësimor me prezencë fizike në institucionet publike dhe private të arsimit universitar. Për familjet me fëmijë të regjistruar në institucionet parashkollore dhe me dy prindër të punësuar, njëri prind lirohet nga obligimi për të paraqitur fizikisht në punë gjatë periudhës 13-26 shtator 2021. Studentët, në mënyrë që të mundësohet regjistrimin e konvikt, duhet të posedojnë njërën nga dëshmit e cekura që kemi përmendur, si që janë certifikata e vaksinimit, testi real-time PCR apo testi serologjik. Vitia tha se ditët e fundit ka një përmirësim të situatës epidemiologjike, me rënje të numrit të infektuarve, por fatkesisht akoma ka një numër të lartë të vdekurve nga COVID-19. Valë të reja, natyrisht se do të ketë dhe numri i hospitalizimeve natyrisht pasaj mund të rritet dhe do të rritet përsëri. Këtë nuk po e themi ne, këtë po e thonë të gjithë shkenstarët dhe mbi të gjitha këtë po e vërteton edhe tereni. Prandaj vaksinimi është i domosdoshëm. Mbi 93% e të hospitalizuarve janë të pavaksinuar. Sipas ministrit të Shëndetësisë, vaksinimi është i domosdoshëm pasi shumica e personave që po marrin trajtim në spital janë të pavaksinuar. Qeveria e Kosovës ka miratuar dhe rregullat për kalimin e qytetarëve në kufi, të cilat vlejnë nga data 13 deri në 26 shtator. Qytetarët që hyjnë në Kosovë duhet të kenë me vete certifikatën e vaksinimit, testin RT-PCR negativ për COVID-19. Jo më i vjetër se 72 orë, dëshmi se personi ka kaluar COVID-19, testi shpejt antigjen negativ, i bërë gjatë 48 orëve të fundit.